We're not gonna make it. I don't feel the same as you. Why should I fake it? I don't love you like I used to. Oh, it's a tragic story, but it happens all the time. Dhe mirë se erdhët. Bëra një lëng portokale, vurat e kjo gota e bukur, edhe po shijoja një libër, po e kisha marrë që shupar, edhe më pëlqen shumë koncepti i hygës, që është koncepti i këtyre librave, sidomos në dimër, që është një stin që rrësohet shumë shpejt, që njerëzit nuk kanë më energji, imagjinoni në verë, bëjmë 1 milion gjëra, këtu e rrët në orën 9:30, i kemi në plashe, i kemi pushime, kurse tani në dimër si kur triqemi, si kur jemi më të mërzitur, si kur jemi më të zymt, si kur jemi më nuk e di, më jo aq aktive, dhe ne si punet të kafshve, triqemi dhe mundohem që këtë kohë edhe unë edhe Andi ta marim për të bërë mirë për trupin ton, të ham pak më shëndetshëm, të qetësohemi pak më shumë, të shfrytëzojmë, të ndezim ndonjë qiri, të shohim ndonjë film në darkë, të bëjmë kokoshka, të bëjmë kakao, të bëjmë verë të ngrohtë, mundohemi që gjithkohës edhe të rrim sa më shumë me njëri tjetrin, edhe të forcojmë lidhjen ton sa më shumë, sepse siç thotë edhe hyge kur bën atë konceptin e kozinet e ngrohtë të shtëpisë, edhe shpirti është më i qetë, më i lumtur. Jo më kot Danimarka ka dalë si shteti më i lumtur në botë dhe ka institucionin e lumturisë. Për këtë librit që unë kam marrë në Shqipëri, por është anglisht, unë jam frymëzuar që ti ke edhe në Kopenhagen. Edhe më vërtet Kopenhageni kishte shumë këto ambientet e fokla që janë të ngrota, jo po këto vëndet që bëheshin ëmbëlsira, pastry, kishte me atë dritën e bukur të verdhë dhe jo të bardhë. Jo, e kemi pasur shumë dritë ngrohtë si dritë qiriri, që është shumë e bukur. Edhe mua më pëlqen shumë si koncept, për këtë arsye kam kaq shumë qirira nëpër shtëpi, se shumë njerëz më pyesin, mundohem që ti marr sa më organik, për shembull këto që kam marrë te Tek Maxi më vërtet kushtojnë 13-15 euro, por zjasin shumë, nuk digjen shumë shpejt, edhe janë me dyll. Janë sa më organik dhe nuk janë me petrol, nuk janë me produkte të naftës, sepse bëhen edhe nga ato që rinë. Pa ne mundohem që të marrë më mirë, ti marrë të shtrejnë edhe ti jenë të shëndetëm. Përveç kësaj, mundohem që në mëngjes të hapë tritare, të freskoj shtëpinë, mundohem që të bëj supra të ngrota, në njëre prishim, por në përgjithësi jemi okej. Okay. Më pëlqen kjo ideja që të shoh video, të shoh vlogmas në shtëpi, të rrinë ngrotë, të shohim filma vizatimor, na shijojnë shumë, edhe të rrinë me njëri tjetrin, të mundohemi që të qetësohemi me njëri tjetrin. Përveç kësaj, është një kohë që ty nuk të vjen shumë që të bësh udhime, pak të mua dhe Antit, sepse koha nuk është shumë e mirë, sidomos ku jetoj unë në shumë ftohtë, bi edhe shumë shi, edhe nuk të vjen që të udhëtosh shumë, edhe ato lekë i prish kot, edhe mundohemi që të kurcejmë lekë dhe të bëjmë udhëtime më të mëdha, më shumë ditë, siç ikëm në Portugali si vjet, edhe vajtëm po pikërisht në një shtëpi në Lisbon që quhet Hygge, edhe qëndruam 10 ditë, jo 7 ditë, të qëndrojmë sa më shumë, kurse si vjet kemi në plan të rrim 14 ditë ose 15 ditë në plazh, që të jetë pak më gjatë dhe të kemi mundësi të shijojmë më shumë, duke qenë se nuk marim shumë diell këtu ku jetojmë te shteti që kemi vendosur të rrim për momentin. Kështu ka qënë mëngjesim, ka blëcuar pak, dua të marrë pemën, me zi po e pres të marrë, nuk e kini idenë,
Do e vendos këtu, ku është ky rafti, këtë do e qoj poshtë televizorit, kam zbukuruar pak shpinë, kam vendosur ca zbukurime të vogla, edhe kështu ka qënë dita e djeshme dhe e sotshme. Sot duhet të bëj pak punë. I'm walking around feeling free, thinking about what's happened to me from July up till now. Don't know where, don't know how. Lately I've come to realize that I can't see it in your eyes. So it's true, I'm so glad you feel it too. Nothing to hide, falling in love. Sot po frynte njëherë e jashtëzakonshme, por unë bëra një pazar të vogël, dola se kishte treg, mora këto lulet, historia e këtyre, i mora 7 euro, i dija 3.50, vajta atje, i kaloj, kishte shumë rafë, kishte shumë njerëz, edhe më tha mua 7 euro, i thash, okej, jo shumë të lumtur, se e pash gabim, atë 3 euro, si në gjysëm, janë këto, si lule gjarëbri, ka marrë këto 7 euro njërës. O, zotë më kërë. Kotë nuk i këtheva, më erdi zorë. Pasaj, në tregë, mora këtë, japë se i ka marrë këto, se do i kombinoj bashkë me këtë, si brevë, do i bëj kështu. Shqipeni në tukë të bukur kështu. Të pak të ideja është të bukur. Po erret ka shumë herët, kjo vjen era bredh, e disa ere mirë vjen era kërshmirje. Kamra nuk që nga në maksimum, sepse jashtë është ora 4, por është bërë natë. Mora dhe qiqra, mora dhe këtë qokolatën, se dua ta shkri, edhe ta bëjmë me fruta për antin, që ka qep. Mora edhe postën e famshme, është posta, ma ka dërguar një firëm që quhet Eko, dhe janë syze unisex, si për mua, si për Andin. I mora një ngjyrë që nuk e kisha, kamra nuk bën ka drejtësi sot, se thash që drita, i vinkan me këtë qesen plastik e riciklueshme, janë të dizenjuara në Danimark, me që po flisnim sot në mëngjes për Danimarkën, ja si vin, po që shumë kanë të bukura, edhe kishë një çmim shumë ekonomik, shifene? Janë një shile shumë e errët. Shumë të bukra. Më shkon, oh, I love it. Më shkon këj model syzësh. I kam marrë t'i vë bashkë me Andin. Të shofin si do i rrinë ati, se dhe ati i shkon. Kishe thashë, kishe një çmim shumë ekonomik. Gjami duket i mirë, me këtë dritë që mund t'a gjykoj unë sot. Kështu duken të rehatshme, sepse mua në përgjësi syzët, së do mos syzët e Ray-Ban, më vrasin shumë këtu të hunda. Pas kanë dhe dust bagun e tyre, edhe t'i stilojmë, t'i kemi për më shumë stilime. Më pëlqejmë firmat që mundohen që të bëjnë gjëra të mira, me çmime ekonomike dhe jo shumë të shtrenjta. Përndaj pranova që ta bëjë si bashkëpunim, edhe kjo është dërgesa e postës, që kam një javë që duhet i kita marrë. Tani do të qohem, mora dhe qiqra, mora dhe feri, edhe do laj enët dhe do vë një lavastovilljen. Nuk e di, kjo dita po me ikon kështu. Edhe nesër kemi fest, është 28-29 nëntori. Edhe për mua do jetë hera e parë që nuk jam në Shqiprin në këtë periud kohore. Thash, më ka marrë shumë malli për Shqiprin. Njerë zakonisht shumë. Oh,
hëngër më bukë, andi po shef të kasosi, po bëjt gati për Black Friday në që është pas nesër, edhe po bën me zëmra, unë bëra këto lullet, do atërgoj dhe nesër, i bëra kështu, shikoni sa bukur në tuf, duken me vërte kanë shumë Christmas vibe, andi, ne shumë i përqëndruar të puna e vetë. Përveç kësaj, bëra një supë, o zotë sa e mirë doli, bëra një supë me kakaleca dhe me qiqra. E dine ku e kam mësuar, e kam mësuar në lokal tek botanika në Tiran. E bëjnë shumë të mirë aty, e bëjnë me qiqra dhe kakaleca, përisa mund të si mund të bëjnë. E googlova online gjithan dejnë nuk e gjeta si bëjnë. Ashtë punë në bëjë si gjitha supat e tjera. Mora skuqa qep, skuqa bashkë me qepun pak karot, edhe dy patatet vogla kisha, që këshu këto i hodha. I skuqa i ka vërdisa bashkë, i hodha 7-8 kakalecat të mëdha i skuqa dhe këto bashkë, nuk i hodha, thash po i lëra këtu dhe kakalecat, i hodha pasaj 2 kutime qishra që kisha, i ka vërtisa pak bashk, i hodha ujë pastaj, i zjeva, i futa të blenderin, sa këtë bërjandi atë, edhe si një njeri që i fiksuar që është me perfeksionin e kishtë blenduar, blenduar, si mund të fuar, që kishtë në perfekcion e kishtë bërë shumë mirë, blenderuar, si mund të vërdore dhe fjallë, edhe doli shumë e mirë, si supe, po, vërdo shumë e mirë, i arzë dhe huni shumë e mirë, e letë, e ka pak bukë, hëngrë, te kam pak bukë që shëshëruam, bërën edhe një salat me kell ose grën kol, edhe ajo dole shumë e mirë, tani po bëjmë një snack për antën, se po rrim të shofim në i film, do ikim do vëndejme edhe lavatri që... O, zotin, mëse tja... Do shkry pak qokolat, mësak do e bëjmë për antën këtë, se unë nuk është se kam qef, edhe do fuz banane dhe do inkry bananet më qokolat. Ah, po, ashtë si marrë në gjes, në gjes, hodë. Si që marrë të treku. Edhe do ishte me banjo mari. Banjo mari quet ajo që vjet një të ndjore me ujë poshtë edhe si për vjet një tas që të shkëri qokolata. Edhe kështu mbrëmja jon, do e thithja vlog nesër, por vendosa me jo, sepse nuk është se kam shumë filmime, edhe në njerë më duke që kur bëhem e vezdisur, edhe kështu. A, përveç asaj, bëra edhe këtë tufën, tjetër, se përra dy, se kisha marrë këta shumë, shifeni, shumë të bukra. Nuk duken mirë nga drita, po me vërte janë shumë hyllë. Të përqenjë të antë? Po, vërte janë shumë bukra, ajo e kuqa jepë shumë dhe zetë. Po, ajo e kuqa ka kushtuar 7 euro, që këshu bënë mirë t'i api dhe zetë. Po, si dha. Bënë mirë. Bënë mirë. Këtë e ma du t'ja është dhe zetë. Do të varë ty, në angeli pa varë edhe ajo që blemë partia ajo rifi për të dera jashme, sepse në kanë punë për ato në gjithat që kemi, nuk e dim ku i kemi lënë, dhe kështu. Tani të bëjmë këtë snekun. Lights shining from the window late at night. I'm just watching someone else's life go by, wishing it was mine. Dreams, everybody has them at the start. Somewhere along the way they fall apart, and it makes it kind of hard to look up at. Sot nisëm ditën duke pastruar dhomën. Më shumë kam për rëmuj se sa kam pastruar, se kam hedhur rroba këtej, rroba, dhe vetëm rroba që jam pa fund. Përgulloj dhomën dhe më tënë, edhe më shkoj një të video dhe duhet ju bë një pyetje. Ju njerëzit, se e shof që shumë njerëz që më ndjekin nuk janë në Shqipëri, por janë jashtetit, duhet ju them, ore, si ndjeni ju vend jashtetit? Se po shof shumë video në TikTok, në Instagram, edhe në YouTube, që njerëzit ndjen shumë keq që ashtë, nuk then do të në Shqipëri, mungon Shqipëria, normal edhe mua më mungon familja ime, por nuk është se më mungon Shqipëria në tërsti, po më mungon kujtimet e mia dhe familja ime, edhe gjërat e mia, por të thënë për një shtetë njësoj ashtu, njësoj ashtu atje më mungon dhe djeli. Por juve si ndiheni?
a ndjeni të lumtur, a mendoni të ktheheni, a ishit më mirë ku ishit para se të merrni të këtë vendim që të iknit, a jeni më mirë, a jeni më keq. Do doja shumë të di a eksperiencat tuaja dhe mendimet tuaja. Unë personalisht bëj në datën 9, një vit që kam ardhur në Gjermani, dhe ndjem jashtëzakonisht shumë mirë. Ndjem okay me veten time, për një vit kam marrë gjumën, jam pënjish, mund të bëj një komunikim bazik, mund të merrem me letrat vet, mund të bëj shumë gjëra vet, edhe nuk e kam problem. Jam një njeri që nuk është se jam shumë e rezervuar, do të thënë, nuk jam shumë introverte, jam më shumë ekstroverte si person, nuk më vjen turp të flas ose të kërkoj gjërat e mia ose nuk jam person jo i ndrydhur, person i turpshëm. Jam person që okay, nuk e kam problem, dhe nuk jam person që të jem shumë i ngjitur me njerëzit ose të kem nevojë gjatë këtij kohës që të kem njerëz që të jem e lumtur. Jam person që jam i lumtur edhe me veten time vetëm. Sikur të më rrini, sikur të rrin një muaj vetëm, unë nuk mërzitem. Jam shumë i lumtur, bëj gjërat e mia, bëj rutinat e mia. Kam YouTube-in, ju kam juve, kam Instagramin, kam punët e mia, më mbushet dita, domethënë nuk jam person që të mërzitem se jam vetëm. Më pëlqen koha ime vetëm, më pëlqen të jem konstruktive vetëm, edhe më pëlqen kjo lloj jete. Për mua jeta në Gjermani më përshtatet shumë mirë me tipin tim, me interesat e mia, me çfarë dua unë. Më vete shumë mirë. Ju ndoshta do thoni se shumë veta thonë që ti nuk je në punë. La la la, nuk e di Gjermani në punë. Okej, okay, por edhe në punë unë mund të iki në punë, nuk më pëlqen. I them shnet, edhe gjej një punë që më përshtatet më shumë. Sërse mua do më vrasi kush dhe do më thojë do ikësh këtu o plase. Se në ndryshim nga andi që duhet të punoj se zbon që ne vetë mbajmë letrat në Gjermani se është me kontratë pune, unë jam e bashkim familjar dhe nuk jam e detyruar të punoj sepse jam në kurrizin e burrit. Duke të kështu po me vërtet kështu është në ana e letrave, kurse andi është e detyruar të punoj duke që nësë është me kontratë pune në Gjermani. Po përveç meje ju e dini paka shumë që unë gjithmonë nuk paraqahem, nuk jam person që ti marrë ndryshimet me një pesimizëm, se vendoj që po i vura unë atë murin e pesimizmit që në fillim çdo gjë të veç trembët. Çdo gjë, çopse unë them nuk e bëj dot, këtu nuk më rrihet, këtu nuk më shtyhet, këtu është keq, këtu është mot i keq, këtu është vrentur, këtu ushqimi nuk bën, këtu kështu, edhe jeta kështu do më ikë, nuk. Në qovë se unë them, okej, okay, jesë jash moti zymët, ti mund të përgjera më të bukra brënda në shpi, ose mund të gjesh aktivitete brënda në shpi, mund të, në qovë se ushimi nuk të përqen këtu, i eksperimento, shif provo recetat e reja, provo recetat më ushimet e këtyre, shif diçka që të përqen, dhe mundohem gjithmonë që të hapë horizontet e mia me pengesat që kam për gjërat dhe për ndryshimet e reja. Them gjithmonë ky është tipi im, unë nuk jam më e vogël, jam 30 vjeç. Take it away, feeling too good to me. Chilling all day, all in your space is where I wanna be. Here in this room, what did you do? I just can't get enough. Too caught up in your love. I've been trying to forget, but you won't let me. Something in my brain wants you. I've been hanging by myself, asking for help, but nothing seems to work on you. Yeah, you.